Pasi shqyrtua me kujdes të gjitha rastet, të tete rastet që na u paraqitën sot në mbledhje, ne jemi të mendimit në unison majoranca që asnjë iniciativë nisëm që mund të pengoj punën e Parlamentit të Shqipërisë, si organi më i lartë vendimarës, që paraqet sovranitetin e qytetarëve, të cilët na kanë dhënë votën për të vendosur për punët e Shqipërisë, nuk mund të pengohet në asnjë mënyrë. Aktet të dënueshme, shumë të dënueshme, dhune, apo pengimi të të drejtë të votës të çdo deputeti, janë tërësisht të ndëshkueshme. Është e papranueshme që veprime, apo mos veprime të tilla, të cënojnë sa do pak integritetin e punës së Parlamentit Shqipërisë, aq më tepër në momentin apo në kontekstin që Shqipëria është kaq pranë integrimit në Europë. Në fund të vitit 2017, Parlamentit, Kuvendit, i vjet një njollë zezë të cilën nuk e meriton,